Qytetarë, të nderuar përfaqësues të mediave, refuzimi për organizimin e provimit të jurisprudencës në gjuhën shqipe nuk është vetëm shkelje administrative. Në këtë fazë kemi elemente të përgjegjësisë penale. Pengimi i zbatimit të ligjit për përdorimin e gjuhëve nga ana e Ministrisë së Drejtësisë dhe personave përgjegjës përbën bazë për përgjegjësi penale për keqpërdorim të pozitës dhe autorizim zyrtar. Sipas Kodit Penal, kur një zyrtar publik me vetëdije nuk zbaton ligjin dhe u mohon qytetarëve një të drejtë të garantuar. Gjithashtu, mosveprimi i qëllimshëm për zbatimin e ligjit dhe krijimi i praktikës përjashtuese ndaj gjuhës shqipe përmban elemente të moskryerjes së detyrës zyrtare, kur një organ shtetëror refuzon të veprojë dhe pse ka detyrim ligjor të qartë. Për më tepër, kjo situatë po prodhon pasoja serioze shoqërore. Mohimi i së drejtës për përdorimin e gjuhës shqipe në një procedurë shtetërore si provimi i jurisprudencës dhe relativizimi publik i kësaj të drejte krijon klimë përjashtuese dhe përmban elemente të nxitjes së mosdurimit ndëretnik, që është e sanksionuar si vepër penale. Prandaj sot kërkesat tona janë të qarta. Kërkojmë nga Inspektorati për Përdorimin e Gjuhëve që menjëherë të konstatojë shkelje dhe të iniciojë procedura për kundërvajtje ndaj Ministrisë së Drejtësisë dhe personave përgjegjës. Kërkojmë nga Prokuroria Publike që të vlerësojë ekzistencën e elementeve për ndjekje penale, për keqpërdorim të pozitës zyrtare, moskryerjes së detyrës zyrtare dhe nxitje të mosdurimit ndëretnik. Kërkojmë përgjegjësi personale nga Ministri i Drejtësisë për çdo vendim ose mosveprim që pengon zbatimin e ligjit. Ligji është i qartë, zbatimi i tij nuk është opsion, pengimi i tij ka pasoja juridike. Faleminderit.